dhe bëjë përsëris. Ne kemi një strategji hapje të vlerësuar dhe të aprovuar nga ekspertët dhe të konsultuar edhe ndërkombëtarisht me të tjerë për të dëgjuar, për të kuptuar. Dje kemi pasur një bashkëbisedim jashtëzakonisht të dobishëm, falë kancelarët gjermane që na vurin dispozicion me kërkesën time grupin e ekspertëve gjerman me në krye Institutin e Shëndetit Publik Gjerman, Institutin Robert Koch. Dhe po ju them edhe një herë, mos përdorni kotë në kotë shëmbuj Gjermania, Suedia, Norvegjia, etj. Dhe po ju garantoj që edhe me ekspertët gjerman kemi konfirmuar drejtësin dhe saktësin e strategjisë sonë. Qoftë për hapjen, qoftë për testet. Tani, do vijë edhe testet. Se tani jeni bërë gjithë ekspert testesh. Dhe flisin gjithë për teste, duke dëgjuar televizor, e duke dëgjuar lloj-lloj dokrash, në vend që të fokusohen e dëgjoni ekspertët. Vetëm ekspertët. Dhe ekspertët jo të gjitha lojeve, po ata që kanë mandat. Që kanë mandat institucional dhe që mbajnë përgjegjësi për ato që thonë. Jo ata që mbajnë asnjë përgjegjësi për ato që thonë nesër. Ne do të bëjmë një lëvizje të përshkallëzuar dhe nga fillimi i javës tjetër, në një sër zonash të vendit, do të kemi një relaksim më të madh se sa në Tiranë dhe në zona të tjera që janë me risk më të lartë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që spari nuk do të hapet transporti nga një zonë në tjetër, nga një qytet në tjetrin, në asnjë mënyrë edhe për disa ditë dhe javë, që të jemi shumë të qartë. Por do të lejohet një lëvizje relaksuar në zona që kanë risk të ulët. Dhe faktikisht qargu Gjirokastrës i gjithë. Do të jetë një zonë ku do të ketë më shumë lehtësirë në lëvizje. Po kështu qargu i Dibrës i gjithë, do të jetë një zonë që do ketë më shumë lehtësirë në lëvizje. Po kështu Bashkia e Divjakës do të jetë një zonë që do të ketë më shumë lehtësi lëvizje, sikundër edhe Bashkia e Sarandës, Konispolit dhe Imarës do të jenë një tjetër zonë që do kenë liri lëvizje të ndërmjetme, pra edhe mes njëra tjetërës. Dhe po kështu dhe zona Pogradec, Prenjas dhe Librasht, këto janë zona me risk të ulët, që së bashku me Ministrin e Shëndetësisë dhe me disa ekspertë të saj i kemi diskutuar gjërësisht dhe përpara se sa të vija këtu, prandaj shtym edhe pak këtë komunikim, jemi kuptuar mirë. Ministri i Shëndetësisë do të bëj me dije rregullat që do të funksionojnë në këto zona, por të jemi shumë të qartë. Hapja, patjetër që sjell jo vetëm një rrezikshmëri më të lartë për infektimin, por edhe mundësinë që numrat të rriten. Pra aty ku s'ka asnjë, mund të fillojmë të kemi. Që do të thotë që ne nuk mund të rimbyllur derisa të dali vaksina. Apo jo, nuk mund të rim. Jam shumë dakord me shumë njerëz që thonë, ore si do rrim në mbyllur se jo se do vdesim për buk gjithmonë, ato vdekjen për buk se duroj do të fare kur e përmendni se është komplet palidhje me realitetin historik dhe me realitetin aktual të Shqipërisë, po se realisht nuk mban më, nuk mban më nëse rri kjo punë derisa të dalë vaksina dhe s'dihet dhe kur del vaksina për një vit e gjys, për dy vjet, se di askush. Por duhet garantojmë sjelljen. Duhet garantojmë rregullat, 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 rregullat në të gjitha aspektet.